Opozitat e Aleanca për mbrojtjen e teatrit protestuan sërish para bashkisë së Tiranës duke kërkuar largimin e Erjon Veliajt. Protestuet si qëlluar me vez godinën si dhe dojgju ngoma në shenjë revolte kundër kryebashkiakut, ndërkohë që nuk munguan edhe momentet e tensionit për shkak të përpjekjeve të forcave të policisë për të shuar zjarin. Ish kandidati i demokratëve për bashkinë e Tiranës, Belin Kliçi, shfrytëzoi protestën për të denoncuar një tjetër drejtor të bashkisë së Tiranës, i cili sipas tij ka abuzuar me taksat e qytetarëve. Ali Naska kishte një skem të sofistikuar të vjedhjes në drejtorinë e taksave dhe tarifave vendore, ku inspektorët dilnin dhe vitin rrëshvetin dhe qonin çdo ditë pjesën tek shefat e tyre, duke nisur me Gert Mihalin, i transferuar ka Agjencia Mbrojtjes Konsumatorit për t'i shërbyer padronit të tij Ali Naska. Me Artan Ligorin, që ka 3 muaj që ka shkuar në bashkim Vorë si drejtor taksash për t'vjedhur dhe aty taksat. Kliçi i bëri apel SPAK-ut, hetoi Erjon Veliajn e të zbardhë çështjen e inceneratorit të Tiranës, si dhe të dosjes së njohur me emrin 5D. I bëjmë thirrje sërish për të 11-ën protest Altin Dumanit, që të ngrihet në lartësinë e tyres që ka, ta tregoj me vepra dhe jo me fjalë, që nuk është vartës dhe kolegi Erjon Veliajt. Qarë pret më Altin Dumani, Dritan Premqi dhe gjithë prokurorët e SPAK-ut. Ju kemi depozituar me mira faqe dokumenta, prova, transferta bankare, vjedhjet kryera nga Erjon Veliaj, dhe nuk guxoni zbatoni ligjin. Si pas opozitës, ish drejtor të bashkisë që sot pohetohen për korupcion, kanë qënë shefat fushatës elektorale të Erjon Veliajt, një vit më pare janë përgjegjes edhe për vjetjen e votave. Ndaj protesta e demokratve para bashkisë të Tiranës nuk do ndaloj dërisa vet Veliaj të dalë para drejtsisë.